të parin gol në Champions League me fanellën kuqezi. Dhe më pas 4 herë Besard Ibrahimi bënd ai historinë me 4 golat e tij në minutën 38, 53, 66 dhe 66. Në pjesën e dytë mjaftojnë 13 minuta për të qenuar 3 herë. Sigurisht që duel dhe fundit ka qenë me vërtet spektakolar, goditja e dënimit, por dhe më pas ajo gjuajtje 5-0. Shkëndija që vullos shumë kualifikimin dhe tashmë sida e filmit të shërbejnë do shta Qatip Osmanit për të parë dhe gjëndjen e lojtarve të rinja alternativave në stol. Të janë pamet e fundit, duke ju lënë që të shioni golat e shënuar, dhe dajemi bashkë, miru të kofshim.